Sot, në të dielën e dytë të kreshmëve, kisha ortodokse vazhdon në frymën e përgatitjes për të pritur, festuar dhe përjetuar Pashkën, ngjarjet që i paraprin dhe vazhdojnë pasaj. Duke qenë se këto ngjarje janë tronditse, por edhe të gëzuara njëkohësisht, kisha përpiqet që këto ndjesi të bashkohet i kthej në funksion të shpëtimit të njeriut e të besimtarve të saj. Pikërisht, dy ngjarje që na vijnë në këtë të diel i shërbejnë këtij funksioni. Rasti i parë ka të bëjë me shërimin e një të paralizuari, i cili kishte vite që vuante. Njerëzit që po e sillnin tek Jezusi për ta shëruar hasën penges nga prezenca e madhe e njerëzve. E vetmja mundësi ishte çatia, e ata pikërisht këtë bën, e futën nga çatia në shtëpinë ku ishte Jezu Krishti. Kjo vendosmëri e tyre mposhti i dhimbjen e sëmundjes dhe dhimbjen e pengesës artificiale që shpesh herë ngren njerëzit. Po ashtu Jezusi me qëndrimin e tij shëruës qartësoi që mundimet dhe problemet e trupit janë si pasojë e mëkatit njerëzor. E thon ndryshe, Jezu Krishti me qëndrimin e tij tregoi se ishte njeri, pasi hëngri piu dhe foli me njerëzit, por në të njëjtën kohë ishte edhe Perëndi, sepse i shëroi dhe fali mëkatet e njerëzve, siç e shohim edhe në rastin e të paralizuarit. Po sot besimtarët ortodoks festojnë edhe kujtimin e një prej shëntorëve të mëdhej të kishës ortodokse, siç është Shën Grigor Pallamaj. Nga ana e mendimit dhe teologjisë, jeta dhe veprimtaria e tij vendoset midis toksores dhe qiellores. Themi toksores sepse në jetën e tij u shqetësua për mundimet, shqetësimet dhe bisimin e qenies njerëzore dhe për kujdesjes për botën. Ky fakt bëhet i rëndësishëm nëse marrim në konsideratë se Shën Grigori vinte nga një familje aristokrate. Me përjetimin e tij hisikastik, mundi të përjetonte Perëndin, por duke dalluar qartë esencën e tij, të cilën njeriu nuk mund ta prek. Energjitë e pakrijuara të Perëndis, njeriu i prek e i përjeton në jetën e tij të përditshme. Vetë njeriu dhe gjithë krijesa është si pasojë e energjive të pakrijuara të Perëndis. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik në këtë të diel kanë kremtuar ditën e Shën Gjonit të Hyjit, duke ofruar lutje të veçanta në nder të veprës së tij të papërsëritshme. Mirësia dhe kujdesi ndaj të tjerëve ishin qëllimet e jetës së këtij prelati të madh. Gjoni lindi në Portugali në vitin 1495, e si ushtar ai bënte pjesë në njësitë ndihmës mjekësore për të plagosurit dhe të dëmtuarit e tjerë të luftës. Kaq i madh ishte dedikimi i tij, sa ai themeloi edhe një urdhër të veçantë kishtar në ndihmë të varfërve, të çmuarve dhe të dëmtuarve të tjerë nga luftrat, urdhër i cili sot shtrihet në mbar botën. Gjoni vdiq më 8 mars të vitit 1550. Dhe ai u shenjtërua në vitin 1690 nga Papa Aleksandri VIII. Shën Gjoni i Hyjit është sot shenjtë mbrojtës i spitaleve, infermierëve, zjarfikësëve e të tjerë.